Și ea a năsmunțot în ga. Eurolab. Ciao, Berto. Franke. Ui, Alkaline. The Scotty. Është një drekë tepër bre e letë, jeni në gjendje t'i hani tre pjata X. Pak fryet. Ti po presë dhe unë me të ndrejtën se tavë me uthull si për dhe me presh. Rek, bilisi. Do me thënë, ka që shumë u gëtu amë sa... Atëherë, kjo është hera parë që përgjigjem sinqerisht. Përshëndetje për krejt juve shikues, ka do që përna ndesh në këto momente, mirë më ngjesi për ty që sa po je zgju, në shpresën që jeni me disponim, e disponimin do të ashtojmë ende më shumë me shijen e anës. Përshëndetje diaspor, përshëndetje Kosovë e Shqiptari. Thash, vetëm energji pozitive si gjithnjë, çdo javë, çdo të diel nga ora 11 në Klan Kosova me shijen e anës. Edhe sot do t'ju sjellim shumë shije, shumë disponim e pozitivitet. Do ta kemi një të ftuar e cila mati nuk ka dalë në ekrane. Është bërë 9-10 muaj më parë, e kemi nga Shqipëria e bukur. Bëhet fjalë për Angel Shkirën, e cila doli e treta në edicionin e parë të Big Brother VIP Albania. Na u martu, halos na u ka martu, a peshemo e Angel. Dasma, kur dasma, do t'ja bëjmë edhe këtë pyetje. Me Doxin bashk e ka një bukurosh, që duke u shkrujt me të thash, hej, fytyrën nuk ja keni zbuluan dhe djali tre vit, nismi fotot. Po ju them që djalin e kanë sheqer. Edhe duke bisedu me Angel, qfar me t'gatu, jo, anë, thaj, thash apo do në karkaleca, jo, mu e tha qa karkaleca, tha, jemi mbi të hangër, dua, tha, diçka tradicionale, qka me i pregadit, vendosa që sot për drek, ta befasoj me një tovë që bëhet me presh, me purrea, oriz, presh, qep, mishë të bluar, dhe hatë e thartë shikues, një detaj interesant, kur servohet në pjatë, do t'i qesim uthull sipër. Fenomenal, 20 minuta punë, super dreke dhe shëndechme, tamam vjeshtore. Brishti nuk e dija e pregadisin këtë recet, po me qenë se unë jam gjysë të tovare, në të tovë është kjo tovë, dhe me zis po presë kur t'na vjen Angel, se si do t'a vlerësoj, sepse më ka thënë që ka kuzhinës, komfort qef, tha, me ishti dur, tha, po kur ha, tha, di, tha, me dhonë kritika. Atëhere, para se t'na vi Angel, dua të përshëndes Eurolab, që është pjesë e emisionit tonë. Faleminderit Eurolab që jemi shije në anës, faleminderit Ciao Berto që jep shije së anës. Është sezoni i dytë ku e kemi ndru kuzhinën tonë, edhe definitivisht s'kom gabu që e kom zjetë këtë ngjyra, se po e shona ekran që ende më jetë është bë shija e anës. Kemi teknikën Franke, kur të shkonin që Alberto e kompletoni kuzhinën bashkë me teknikën më të mirë Franke. Kemi Flon Flower Shop. Dy ditë më ndajnë tek Halloween, ja? Po ndje, mune, kom fillu më ndje vjetër tash për këtë ftesë, po dikur edhe unë kom pas shumë dëshirë me u bo interesante në atë ditë. Dhe Flon Flower Shop ne e kanë shëndru kungullin në ngjyrë të vjollë, edhe e kanë zbukuru me këto lule. Faleminderit për idenë kreative, Merita. Kemi Adelinën për flokët dhe grimin.
Alpro, që na e vizlën ambientin. Qa kishim bu na par Alpro? Kur gjos kishim bu? Vesh ish dasht me ardhe dhe me fshi këtu. Edhe një pun ma shumë u kish dasht. Alkaline, uji më I mirë, vendor shikues. Bashk pa e nxjerri këtu një kanoqe. Kemi ujin Alkaline. Super uja, me super design. Shumë do të thëtë ambalazha. Ajo, na shtina, kemi po, kur shkojmë market, bukur, po duket po e marë. Leqë duket bukur, por është edhe e shëndetshme. Si dhe e kemi skotin, ku sot tava është gatuar, pra është pregaditur me orizin më të mirë në treg italian, tava jon me puri, me orizin më të mirë, pra skotin. Diri sa s'na ka ardh Angel, unë them, t'ja bëj vetës një kafe, a? A me bo espresso, a me bo latte macchiato. Jo, vëlla, po bëj latte macchiato, shikues. Zilja, në ardh Angel. As kafe s'len Angel me bo. Po shkojmë shikues, po e hapim derën, kafe ma një do t'pim me Angelin bashk. Mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta, a më në fund. Më në fund? Erdha, më në fund. Më në fund vendosa me dalë në ekran. Po, dhe më në fund vendosa ta buk për sot. Hajde për hajr. Era po ndihej që poshtë, ishte shumë e mirë. Mirë se ju gjeta një herë. Mirë se na erdhët. Ç'është so, shpe? Lirë. Okej, okay, shikoj, në Shqipëri thonë që mos me lën çantën në tokë, se ikin lekët. Nuk e di a e keni. Po e kena edhe na që le atje të dhoma. Okay. Shko të dhoma. Një sekond. Hajde. Mirë se ju gjeta një herë. Po thoja, aroma është shumë e mirë. E ndjeva që poshtë dhe duke qenë se e dija që do vija këtu sot, kam që dije pa ngrën. Ka po gënjen apo është e vërtetë? Është shumë e vërtetë. Okej, okay, po vjen mirë sikur. Kam që dije pa ngrën në drek. Drek jo, po diçka kështu sipas dreke, kam ngrënë një pasta me perime, kështu që shpresoj shumë që sot kesh gatuar mjaftueshëm për të më ngopur sa për 2 ditë. Na kemi gatu, po a thu shiku sa meriton Angel me ushqysot? Se, që jam gjanë pak vonë. Që ka, se gjithmonë përfundoj duke justifikuar për vonesën e shkreta, unë nuk e di që e kam këtë lloj fati, po trafiku në Prishtinë. E vërtet. Të merë shpirtin. Do me thënë, kur kemi për të shkuar diku, dak dhe gjithmonë mundohet më parë lajmëroj që duhet nisim me 2 orë para, po ma thjesht më duket absurde për të nisur diku 2 orë para. Jo se Tirana e ka më mirë trafiku, po ndoshta nga që ka më shumë rrugë, opsione që të nxjerrin diku disi, edhe ja del pak të shkosh ndoshta një gjysor. Kjo s'na ato 2 rrugë që i patëm edhe ajo na u bë një koshë. Po, ha? E vërtet. Edhe tjetra është ka bllokuar jashtë mase shumë hapësirë. Cila është ajo lagje se kryetari po na shkon këto momente? Është rruga Muharrem Feza, unë nuk e di për sa gjatë do jetoj aty, po shpresoj shumë që së shpejti të rregullohet trafiku në atë zonë sepse është një tortur më vete. Do ham tani? Do ham edhe nuk e di nëse do ham dhe do flasim pastaj apo do ham krej, edhe do duke, flasim një kohë. Krejt, që është okay, ka pak, ka pak. Jam shumë uritur, nuk e di atë kujt do të dyja. Më thash, shiku, thash, a do në pregatit karkaleca? Tha, jo më qa karkaleca, tha, karkaleca, ha, atje, tha, dua diçka tradicionale. Unë ta kam pregatit një tortë tradicionale, sepse e pyta Angela, po dënë me spinaq, apo po dënë me presh, tha, jo, ta e dua preshin, dua me presh, ta kam bën një tortë. E di qa është e bukra? Ha. Kur më ke pyetur, unë kam qenë aqe hutuar, se kam qenë me djalin duke e vënë gjumë, Sa nuk e di pse preshin e kam gatuar me lakrën. Edhe kam menduar se ishte me lakër. Edhe kur erdha sot në djeva erë në preshit, po ndërkohë në makinë kur po vija me dagzin, ore thash kam menduar që do haja diçka me lakër sot, tash më duket se e kam. E pas ke ngatru. S'ka lidhje. Po dhe preshin e kam qef. Kështu që. Sta nxjerr, e? Okej. Okay. Do të ndihmoj për ndonjë gjë? Ja, ja, ja. Okej. Okay. Mos më pastaj që i ndyr. Çfarë asgjë nguzhin. Pak të bëja sikur ndihmoja, me që e ke gatuar vetë. Po ja, shifa. Shikues të lutem, më duhet kamera afër të momente. Të gjitha kamerat duhet. I kam thënë shikuze, kur do del kjo nga furra, do duket komplet si të jetë një ëmbëlsirë, ja. Po shumë e mirë duket, ja. Dhe unë kam shumë qef këto. Ti e ke bërë me... si i thonë juve kësaj gjithë që i bërë një si bërë? Unë e kam marrë një lloj salc kosi, pa vlak e thonë një po, një salc kosi me një vezë, i kam të undur bashkë në fund. Por s'kam çare pa e marr telefonin, një sekond. Ne kemi asim si i themi ne në Shqipëri që e bëjmë atë gjën. Hë, si i thoni? Po pep si i themi. Si i thoni? Wow. S'po vjen emri, unë e bëj gjithmonë, më që e bëj me miell, me gjalp dhe i hedh qumësh pastaj. Bechamel, faleminderit. Bechamel. Ja, jo, kjo s'është, ja, nuk kemi vetëm një salc kose. Okej, okay, unë përdor shpesh bechamelin, e kam shumë qef.
për tava, po unë e përdor edhe për supa beshamelin. Okay. Tani po bëj sikur janë më shumë. Mjeshtër kuzhinë edhe unë dhe gatuaj shpesh. Okej, okay. Shikues pa e prej, po më dhimat. Hajde për hajde. Hajde. Shikoma, për qika diçka që s'pas ka e ndyrë. Okej, ta marim pjotën. Hajde, një sekund. Do i kisha marrë vetë pironët dhe lugët ku janë, po... Wow, s'po di shikues, është lazanja. Jo, kemi të bëjmë një tavja. Ja sa bukur duke ta. Shikues, vlerësimin a jep, Angel, të unë e vëshme sy po e vlerësoj. Degustusja. Ja, pa tjetër. Ja, piruni, thika. A kine rastësisht dhe kosë. Shikoj, zdo ndjeri edhe një copë për vete këtu, ja. Që unë përmarë veç pak. Që për vete e mërë e kështë vogël, me mbajt linjat, kurse unë s'ka që ne qëndoshem. Ha, ha, në ma vonë, s'ta një. Ja, kështu. Po ta tregoj edhe një detaj. Ne ta qëndoshem këtë nusën nga Tirana, s'ka problem. Po, ty t'ka hije, ama ty s'ka hije me 150 kile. E vërtet është, nuk t'shkon. Sot bilemi për i thoja burri tim të dashur. Se, okej, jam dëpsuar disin, që nga fundi, nga mbyllja e shtatzanis, edhe e tani kam nënca kile, edhe për të duhet bja ko, ma tha dhe sa do të bish, tha shpej du të bide një 10, jo, jo, tha, ashu jo, tha, se vetëm kokat ngell të tha, s'ka lezet që ashu tha e që dobet. Shkot, asa ti nuk i shkon, asa ti nuk i shkon, po, edhe është që ashtu qyshësht. Se më tha duhet dopsoj, më tha të bëj trup, thash nuk e di, thash shpit, po s'përfytyroj dop, thash. Po dhe, që ashtu i ka hije. Apo me muskuj, pëlqen këshu buçka. Okej. Para se... Mbylli veshët, mos dëgjoj ku bëj komplimente për ty. Okej. Para se ta ham, hape kështu. Okej, hape tani kështu që t'hapet, po. Sepse Angel, kjo ka një ceremoni, kjo tavë, për dalin prej tavave tjera, i ka përdo dhe që guzve, kjo hatë e thartë. Dhe me thamë, du t'i vendosim usull molle. Okej. Shikuj se kemi usullën italiane, fatë që në Kosovë kemi produkte shumë cilësore, Angel, t'Italis, e kemi punti. Bëj qefi, sepse me të Shqipëris i preferojmë gogja produktet italiane dhe i përdorim gogja edhe bëj qefi që ka dhe këtu në Kosovë. Edhe me zispres të provash, provaj e tani pak fryet. Me ti po pres dhe unë me të ndrejtën se tavë me uthull, sipër dhe me presh, as kisha t'i gju, as kisha provu. Hajde, shkojmë. Ja, për të pak të ftofet. Fryje, fryje. Mos fryje, fryje. Fryje, si në shpe. Ti këtë e ke parë diku, apo e ke... Provoje më fillimisht. Interesante. I da komplet shjetit, dhe së në provoja pak fshevra zi edhe pa... Eshe? Edhe pa usullat si... Eshe u fulla sa interesante bën? Janë ndryshoj gogja shia. Ma dhe së më ndihet prej shifare e tani. Provojmë. Shukues, pa lidhë është me i lafdru recetat e tuja, po me të vërtet unë i tash dhe shukues dhe që kjo është një recet që ta kam qënë, që e kure hanë mund t'i hash lirisht tre pjata eks. Po se nuk kuptonë gjë. Nuk është e rëndë. Shumë nice. Të pëlqe? Po. Okej, po vjen mirë. Për ndryshë, unë nga që e dua shumë vjerën, i hau shqimet shumë të krypura, në shumë kryp. I kam shtu shumë. Kështu që unë i kisha shtu dhe pak më shumë kryp. E po e thoja këtë, se ne në Shqipëri themi që kur i hamë shumë ushqime të krypura, do me thënë që do e dua shumë vjerën, ose e do shumë vjerën. Do e vjera, për ty kua do... Ju keni në i gjë kështu në i thënë jetë të tjilë? Se di unë halo, s'kon vjerë. Se di... Kështu se bi... Po jo, a ke t'i gjuar në i gjë të tjilë në shpreje që kur e ha shumë diqka, duke që e kemi me lakrën. A nuk e di, vëlla. Kur po flisja një dit me Suzin, me vjerën time, edhe po i thëra që... Se më tha ti Angel, i thash shumë t'kripra për i hau shimet. I thash se dua shumë ty, i thash brandaj, edhe ajo se kuptoj. I thash, po në Shqipëri e kemi që kur nusja e ha shumë t'kripra u shimet, do me thënë që e do shumë vjerën. E thani, këtë në Kosovë e kemi tha kur ha lakrën, tani se dja është talë me mua, apo është e vërtet? Do është është e vërtet, që unë se pas në ndë gjurë. Ndëko po haja dhe salatën me lakrën që e kështë brajo, thash unë edhe lakrën e ha, thash u që në regull jemi nga të dy anët, i bje që të dash kam shumë. Sa interesant, ju se pas në ndë gjurë. Por e përshëndesim Suzin vje. Po, e përshëndesim Suzin, për ndyshe dhe Suzi gatuan shumë mirë.
Ta shkush më mirë, se më tregoj, ta vjeri, ta gatun shumë mirë. Po ta them këtë gjë, i bje që të më mërzitet, Suzi, pastaj, të mërzitet tjera. Dikush do të më mërzit, jaja, ta shkush. Hajde, reale, kush? Unë jam shumë e fatë, pikëse pari, sepse më rrethoj njerëz që gatuajnë shumë mirë, dhe njerëz që gatuajnë mbi gjitha. Dhe si kur mos gatuajnë mirë, të pak të gatuajnë, unë për vete nuk jam një farë kuzhinjere, e predisë të qanë. Nuk është që e kam pasion apo dëshirë, mund gatuaj shumë rallë, shumë mirë, por rallë. Suzi gatuan, Vjeri gatuan, kunata ime gatuan shumë mirë, Dagzi gatuan shumë mirë, babi im gatuan shumë mirë, do me thënë jam e rrethuar nga njerëz që gatuajnë mirë. Suzi, recetat që janë tradicionale, i qanë, i bën shumë të mira, kurse Naimi, Vjeri, sepse më kanë kritikuar pse i thret emër, po mua më pëlqen të thras emër, sa të janë shumë të rinj që të dy, edhe jam shumë cool, edhe diçka kur i them Vjeri ose Vjera më duket sikur janë më të mëdhenj në mosh, gjë që janë se janë të dy shumë të rinj. E mua bëj kjo shumë përshtypje, Daksin për shkakun të përthyr burri, burri, mua apo më duket shumë interesant. Pse po? Ti përthyr Daksin, përthyr burri. Daksi e thras, më fajtë kishte thën beb, po tash në televizor ai beb 2 metra çun i madh. Thjesht se fola me bebin, edhe po thoya që Suzi tradicionale ti qan. Kurse Naimi është pak më eksperimental në kuzhinë, njëjtë është edhe babi im, ata shpikin. Shpikin gjëra të reja, gjëra që s'janë të zakonshme, gjëra që si ke provuar më përpara, edhe kjo gjë mua më pëlqen shumë tek Naimi dhe ai ka qejf në kohë që jam duke ngrënë rrim shef, kështu që si të duket? Hë, ke ndonjë kritik? Cila është pjatë që pëlqen më shumë te Naimi dhe Suzi? Atëherë, që të dy, po? Ka një pjatë që se cilin e mënyrën e vetë e bën shumë mirë, unë jam një fanë se shumë e madhe, urojtë ja them emrin mirë, e Gjyveqit. Gjyveqit, a, kur të gjymë bukën e nxetë furrë. Jam një fanë se e madhe e... Atë kanë pësu me bukë furrë. Bukra e furrës. Faktikisht, unë kam shef pitalkat. Pitalkat? Okej, s'kemi sot pitalka. I kam suar dhe pitalkat, se në Shqipëri nuk i kemi pitalkat. Edhe sajrë që shkojnë vushtri, shkojnë marrin pitalkat atje në vushtri, marrin nga ato qoftet në vushtri, edhe më cilin këto gjërat që kam shef. Për ndryshe, Suzit i kam shumë qef një supë, bërë një supë që e bërë me lule lakër, me brokoli, me këto shumë mirë. Ka dhe një salatë që një zote di se qarë i edhe ajo që del më e mirë se çdo lloj salate tjetër apo kushdo personi tjetër që mund ta bëjë. Ndoham. Po, ndoham. Se kemi se kam halë mu të vonohemi. Po, të vonohemi. Jo, ftof për mënej. Mua më pëlqejnë ushqimet e ftohta. Aho? Pijet e ftohta, ushqimet e ftohta. Po, pjetë eftofta dhe mund pëqenjë. Nuk e di pse, po asë një herë nuk i ha shumë ngrota. Më duket sikur nuk janë djejë shien të amamë, sikur më rëndoj stomakun, kështu që presa saftohem pak. Ti e mbushe gjë pra pjatën? Unë e mbusha, po pjata, se zora shumë ma pak ma herët, po shumë që ka bëjë mira. Ti pas ke qenë uritur se unë? Edhe këtë ujnë me kanoqës se kësha parë më përpara. A, po duket interesant? Shumë interesant. Shumë cool. Hera parë, por që të ta qita, se ti cool, kjo cool. Hera dhe parë, kër e kom hapë, mu ka duke shumë pandjenja, ta që s'po punon kjo mirë. Po, dhe edhe me të stërpika, me dhe. Atë zhurbën e gazit. Je. Që nga shumë interesante. Sa herë në muaj e në gjigatuan? Bobo. Në muaj. Do përgjigjen e sinqert, apo do gënjeshtër? Muaj i ka 30 ditë, për që të ta bona edhe pitin, sa erë në muaj. Shiko, se ka një problem, asë nuk gënjej do të këtu, se është Dagzi atje. Se po të mështë ishe Dagzi atje, mund të gënjej, dhe pasaj kur të shikonte në ekran, nuk të ndryshonte do të variante. Po të këtë se ajo është këtu, nuk gënjej do. 30 ditë i ka muaj, herë 30 ditë për të qenjë. Momentalisht, ne jemi në kërkim të një shtëpie definitive tonën. Pra për t'jetuar, për t'a sistemuar ashtu si duam ne, dhe do jetë aji ambienti ku ne dhe do gatuajmë, do qohemi, do bëjmë atë rutinën tonë përdiqë. Momentalisht, të shtëpia që jemi pak ngushtë, sepse duke qënë se unë u transferova nga Tirana në Prishtinë, sola gjithë artillerinë e rëndë, gjithë gjërat e mija që kisha në Tiranë. Dhe gjitha jo, le të themi një të tretë ndoshta, se 2/3 është shtëpia mamit, ka pushtuar shtëpinë atyre. Edhe bo mentalisht shtëpia në Prishtinë është full me rroba. Full me rroba kudo. Kur dhe kur them kudo në ai ditë mund t'hapësh edhe sobën. Edhe nxjerrësh në ai çantë time nga soba. Kështu që për momentin jeton me Vjerën apo? Jo. Pa jo. Momentalisht jo. Momentalisht jetoj vetëm me Dagzin edhe me Trevin. Ah, okay. Në fakt edhe Vjera me Vjerin së fundmi janë transferuar dhe ata në Prishtinë dhe jemi të gjithë afër në të njëjtën zonë, domethënë kur 2 minutash nga njëri tjetri. Deri sa të shikojmë një zgjidhje definitive se çfarë do bëhet me jetën tonë. Por në Tiranë ose kur shtëpia nuk ishte pushtuar akoma nga rrobat e mia, kam gatuar më shpesh, më pëlqente kryesisht në fundjavë gatuaja kur vinin edhe prindrit e Dagzit
në shtëpinë tonë, edhe bëja diçka domethënë interesante, të bëja pak dhe kështu si nuse që gatuan. Çfarë është ajo interesante? Hajde, çfarë ke bërë herën e parë në kusht? Atëherë, herën e parë unë kam bërë një tavë shumë të mirë me patate, me pul edhe patatet i bëra me bechamel. Mm-hmm. Se pandaj po thoya çfarë kam shumë qejf bechamelin. Mm-hmm. I bëra një supë shumë të mirë me kërpulla dhe me lëng pule, domethënë bëra ca gjëra shumë interesante që i pëlqyen dhe e than pjatën, e than tepsin të gjitha. Herën tjetër që erdhën i bëra pastiçe, ju pastiçja nuk është që e bëni këtu. Jo. Dhe ato nuk e kishin dëgjuar më përpara. Fatikisht Suzi e kishte pak a shumë parasysh se çfarë mund të ishte se e bënte motra e saj, por ne pastiçen në Shqipëri e gatuajmë shpesh, unë kam një nga pjatat e mia të preferuara. Dita bëj, shoqëri Zotit, edhe i bëra dhe pastiçe. Dhe kunata e pëlqeu shumë, a ka kërkuar prapë dherë tjetër t'ia bëj. Pa ndjenjë mirë, ato ta kërkojnë prapë. Është ndjenjë shumë e mirë, sidomos kur e shef që e boshatisin ato tepsin. Sigurisht, pa ndjenjë të keqe, kam thënë që s'po hanë. Jo, ja s'më pëlqen. Jo, thjesht kur flas e kam kam problem. E kam problem që vetë ha dhe flas. Ka ne dy tranë ha. Ndjen më të keqe alo s'po hanë. Më fal. Ose s'po hanë. Kamera. Mi s'po du me ditë prema, po të pëlqanë, se nëse s'pëlqanë, jo ty s'po pëlqanë, musmanin. Jo, e mirë, është thjesht kripa, kisha nevojt kishte kripa, edhe kripa o regullu. Po, të jo, o regullu, të shëku se një kom qikë ta manë kripo, kjo, pe hajke manë kripo shme. Se jemi transmitim, jo, është shumë mirë dhe kripa dhe shtë gjithë. Si pas dëshirës. E ke shpikur vetë këtë? E ke testuar vetë? Jo, tashra jo, kjo është një tavë që e bojnë shumë në Macedoni. Okay. Edhe si e vogël gjyshja halla e kam hangër edhe në Tetovë dhe gjyshja kur vi kem Prishtinë. Edhe shikues kur më tha Angel, tha dua një tavë tradicionale, dësha diçka më interesante Angel. Po diçka që s'e provuar. Edhe ka prej shikuesve që kanë provu, sepse preshin tek ne që i thojnë purre në Kosovë. Mm-hmm. E përdorin. Edhe Dagzim tha, preshta nuk ka thënë Ana, thash po preshun ka thënë. Jo thos ka thënë preshta, se si thon preshta, i thon po dhe purre. Purre. Yeah. Tash anë e ka dy që po fet me një qipristash dhe më ka thonë presht, ashtë e përdryshon për e se kësha marrë vesh kurqa ishte. Ti kishe menu për e që është me patate. Po, edhe, shiko, kur kam marrë në cilim, kam pas pak probleme, ca fjallë që këtu thuen ndryshe, në Shqipëri quajmë ndryshe. Uh-huh. Për shumë, unë kam shumë qef panxarin, uh-huh. Edhe juve panxar i thoni dzvekëll. Po, cvekla. Po jo, dhe panxar, cvekla i thoi na, a cvekla i thoi na? Cvekla? Po, cvekla, po. Po dhe domates, ndërkoj i thonit? Edhe patlidxan. Patlidxan. Po. Ne patlidxan kemi... Të ziut. Po. Patlidxan. Po dhe po. Nuk është e kemi të zia, po të kuqë. Po. Patlidxan është aja, jo tjetra është domate. Po. Edhe për shembull un kam një gatim që e bëj shumë shpesh atë, sidomos shtatzani e haja për ditë, është si pun gjelle verore. Po. Si forges që bëhet ajo ndonjëherë. E këtu i thonin perimen të nxera, perime të zjera, diçka e tillë, ndërkohë në perime të zjera, i themi perimeve të zjera, po, që nxera, ato të nxera, po. Domethën kam pas ca kontradita. Tash apo na kupton? Shikoj, unë kuptoj. Unë gjithmonë kam kuptuar. Thjesht jam ca fjalë që ne i quajmë ndryshe edhe po jo i bëni pak italisht, na pak turqisht, e çështo, janë na kombinu. Shko, turqisht nuk e që kemi ne më shumë se juve. E ndoshta, ama edhe italisht kene, a? Si dhe më qysh skonto, zbritje, shkova, pushe me shoqen, o, oh, paska skonto, futat, më falj, dhe qëpar është skonto? Zbritje modës, ullje, vërin. Ta shi qa me zho. Ta shkejti kena, nej, se s'ka lidhja. Që që se kemi ndirim. Po, po. Shikue, zë t'alëm Angelin në që cikështu, të të bëllim kamerat për një sekund, letë hanë që ti. Po, që ta dhe t'pi? Qa ashtu, se spinalit goja, në pas këna me 3 orë, sot qëtu. Shiko, dalohet për shumë qa profesioni mund kemu, se unë përveç se përveç e dhe kushtova, edhe t'pyta. Po. Nuk rri do t'pa përpytje, jo, pa tjetër, ashtu, kjo për vjen që për mungën ekranin, ndoshtë. Do t'flasim më bon. Angel, për mes cilës kamer, për mes asaj kamera, atje, tani është momenti që shikuesit ta mësojnë këtë tavë. Pa. Me fjalët e tua? U, se ta se kam parë akoma si. Jo, jo, se kam parë, jo. Jo, është momenti njëre. Atëherë unë hom ne. Okej. Okay. Shikoj, më mirë mos e kisha thënë sa që ishte e mirë në fillim, se duhet e kishim lënë ata më vonë, mbasi ta shikonin si është bërë, të kuptonin se ishte e mirë apo jo. Ha. Por megjithatë, duke qenë se tashmë e morët vesh që është shumë e mirë, besoj të jeni akoma më të interesuar të shikoni se si përgatitet dhe ta mësoni edhe ju këtë recetë, shumë e veçantë për mua dhe hera parë që e provoj. Presh
Orez. Fresh, oriz. Mish të bluar. Mish të bluar dhe këtë... Qep kemi. Sosin si për që a ka edhur. Por më rëndësishmja dhe më interesante që se kisha dëgjuar dhe parkur, ishte usulla në fund, kështu që ndiqeni. Edhe kthehemi aty pastaj me kohë. Po, patjetër që do kthehemi pastaj me mua dhe me anën, do bëjmë muhabet. Çashtu. Haj. Sot do të përgatitim një drekë tipike vjeshtore. Por mund të hamë edhe verës, pse jo. Është një drekë tepër bre e lehtë. Jeni në gjendje t'i hani tre pjata X. Edhe mos të ngopëni, sepse është shumë i shishëm. Është një tof që bazën kryesore ka preshin. Do t'a bëjmë një tof me orez, presh, kemi një qep, kemi 250 gram mish të bluar. Do t'a përdorim vezën, kemi pavlak, kemi një oriz që na shpejton, që dreka jon bëhet më shpejt, duke përdorur orizin nga Skoti që është gjys i zigera, do të thonë gjysa e punës u kry, po them. Do të përdorim gjalpë, për do të përdorim edhe vajnë, vajnë më të mirë në treg, vajnë moninit që është ekstra i virgjër. Me njëherë, pra, pa humbur kohë, do të apresim një copë gjalpë, sepse në ushqimet e mija përdorët gjalpë pa shumë, pak gjallë, pak vaj, jep super shije drekës, çfarë lloj ushqimi që ne pregatitim. Tani do të vendosim edhe pak vaj ullire. Ja. Ja kështu, mjafton. Procedura e kësaj tave është shumë e lehtë, e thjeshtë, krejt nga tenxheria, pra deri në furrë. Rafsh e barabart 20-25 minuta. Tani, posa të nga shkrijet gjalpa, me njëherë do të vendosim qepën, ja. Me njëherë do të shkojmë i qepën, ja, gjalpa po thuaj se është shkri. Do të fërgojmë qepën bashkë me 250 gram mish të bluar. Krejt më varet, sa persona jemi në shpe, qëpse jemi më shumë, shkojmë duke e shtu masën, pra me 500 gram mish të bluar. Ja, pra, qepave që ka fillu që të fërgot, me njëherë do t'ja shtojmë mishin. Ja, kështu. Dhe me një luk ndimse më të fort, si kjo për shambull e drunit, e vrasim mirë mishin, që mos në angel topta, të bëhet një trajtë shumë i imt. Ja, pra mishin mirë e kemi bërë të imt, është momenti për kripën, piperin e zi dhe piper të kuq. Ja, do të shkojmë me një luk të mes me piper të kuq, ose edhe pak. Pak, një e gjysë. Dhe do të marim kripën dhe piperin e zi. Piperët si, se jep shumë shije. Tani mishin e kemi gati dhe është momenti që të ashtoj preshin dhe orizin. Ja, pra e sa bukur duket mishin, ha? Ja. Ja, pra. Dhe tani, pa humbur kohë, shkojmë me prerjen e preshit, apo purreve. Po ditë që kanë shikues, kjo i bjen që preshin e kemi kvalitet. Ty gatu e ty kajt. Edhe preshin e kemi gati dhe tani është momenti që t'i vendosim tek mishi. Tani do t'a përzijem mishin bashk me preshin, ja. Dhe tani do t'ja ashtojmë rreth një gotë oriz nga Skoti, thashtë t'a përdorim sot orizin që është gjysëm i zirë. Dhe kështu na e përshpejton kohën gjatë gatimit.
këto, që hajde me gotë, të e mosin. Si... Si këtë në herë. Ja. Okej. Okay. Tani është momenti për një gotë orizë. Tani është momenti për ujë të vluar, sepse diku për 10 minuta, 15 minuta do ta zjem, do ta mbyllim me kapak, arsyeja është për të përshpejtojmë procesin. Jo në shtëpi, që keni një kohë më shumë, direkt e fërgani dhe vendosni në furrë. Por ne do ta bëjmë në këtë formë që ta përshpejtojmë procedurën sepse jemi në emision. Si që thash, tani do t'a lëm që ta merë një val, ta mbyllim dhe do lëshojmë furën në 180 gradë Celsius. Ja. Okej. Okay. Dhe po presim që të na gjysë më zihet, pastaj komplet do t'a shkrim në furë. Apo e hapim? Po e hapim. Mmm, ja. Ja. Ja, pra, fenomenal. Gati për furr. Tani të gjithë masën do ta vendosim në tepsi. Ja. Marim lugën. Tani, jam me lugë shto. Do ta rafshoj mirë e mirë. Shikues nuk po di, a është tavë, a është ëmbëlsirë. Por, drekën e kemi gati, do ta fusim për 15 minuta në furë. Dhe kemi pak punë me një vezë dhe pavlak. Ja ta hapim furën, furave se na është në ze. Dhe dreka është gati, po e fusim në furë. E tani, thash, kemi punë me pavlak dhe me vezë. Do ta marim një vezë. Ta marim një vezë. Tani, këtu kemi pavlak dhe do e thejmë një ve, ja kështu. Dhe me një piru të vogël do ta shpërndojmë. Pra, me një pavlak, me një shmand dhe një vez, kemi krijuar një salc ku krejt në fund, thash një edhe 15 minuta e kemi në furë, tavën, do ta nxjerrim. Do ta vendosim sipër dhe për 5 minuta të fundit, duke e ndalë furrën, do ta shihni bre. Do të jetë drekë ëmbëlsirë po i them, drekë ëmbëlsirë, ta shihni në fund. Ja. Ja. Wow. Nuk kam komenta. Ja, ta vendosim. Sepse është momenti tani për salcën e krijuaj, ja. Ja, tani, do ta shpëndoj mirë e mirë salcën, në të gjitha këndet, dhe do ta fusim në furë, por do ta ndalim temperaturën, sepse furën e kemi mjaftushën të ngrohtë. Edhe kur do ta prisni pastaj, si një torte në pjatë. Dhe, për 3-4 minuta tjera në furë.
Besoj, gatimi duke jashtë masa I shishëm edhe ndërkohë që po gatuaj, ishte shumë I lehtë, unë besoj do e provoj edhe vetë në shtëpi. Neve ju tham që ishte edhe shumë I shishëm, kështu që nuk keni çfarë pristin më, por vetë seret janë nisin dhe ju të gatuani sot ditë e diel, mendoj që është një zgjedhje shumë e mirë. Dhe diela gjithmonë është interesante kur gatuajnë gjëra që janë disi më tradicionale, gjëra më shtëpiake. Kështu që ju vazhdoni gatuani ndërkohë që na ndiqni ne që pim kafe. Kafe, e tash, kafe shikus, më ka thonë, e gjithë që vdes pas kafës turke. E din të gjithë. Ha, po dhe edhe më tha se ki pa në Big Brother, e thash nga rande ku më pako më haru. Jo, po dhe si ku mos e kishe parë në Big Brother, do e kishe marrë vërë, se unë direkte do thoja, a keni kafe turke, se vetëm ma shuhe njës ditën, a shuhe mbyll ditën. Me gjitha të ju këtu kishit illi, kam dëgjua që është shumë e mirë dhe ajo. Unë kafet e tjera nuk I pi, ju se nuk I pëlqej, por për arsye shëndetësore ato mjapin pak ullje tensioni, luhatje tensioni dhe me turken. Përveç se është e vetëmja që ma pranon trupi, më jep dhe një lloj stabiliteti. Falën, a ke këshur falën Kosovë, po më intereson, se të na është shumë famous. Që pytja, njerëzit bazohen në Big Brother, duke qënë se unë kam parë Filxhan në Big Brother, dhe e vërteta është që ja kam qëllu ca gjëra zoti e di pse, si, që është tek, nuk e shpjegoj dot, e di që me pa Filxhan nuk është gjë mirë, është kundra besimit dhe gjithë të gjërave, ama ndoshta mendoj aty nga përqëndrimi I tepërt I trurit, arria të Filxhanit shikoja figura, film, këpton shifja film, dhe kam pa Filxhani Fifit, me sa dija kam qëllu, Fifi ka thënë që jam ndër të vetmit njerëz që ja kam qëllu Filxhanit. Prishtina e kishi çu dikujt? Jo, nuk e kam parë më kur asnjëriu që brenda në Big Brother, që kur pata një debat, një konflikt me njërin nga banorët aty, që besoj kush e ka parë e di. Unë ndjeva shumë keq, ndoshta shqetësimi I madh që më dha ai debat, bëri që të nesërmen kur kam pa Filxhanin nuk shifja asgjë më të brenda. Nervoza. Pra, më hiku ajo dhuntia, nëse mund ta quajmë, dhe që atëherë nuk kam parë më kurrë, s'kam kuptuar më asgjë nga Filxhani. Ne do pim latte macchiato. Këtë e kam mësu, ama kam të pëlqy. Do e provoj. Sdi, a mirë ki, ndoshta si pëlqen. Disa them, do e provoj edhe nëse më pëlqen, inshallah të më pëlqej. Hajde, inshallah. Të mos I torturoj gjithmonë njerëzit me kafe turke. Përndryshe më bëj shumë mirë kafen turke dhe është vetëm ajo që ditë bëj se çajt akoma si kam mësuar me bë çaj rusi. Hajde. Hajde shkojmë. Vjera ma ka dhënë detyrë shtëpie që ta mësoj çajin, por akoma s'jam gati. Zbesoj që kipi kësi kafe, po mëraj, kipi po kipi vesh në Itali. Që ty pëtapim ma kafe, që ty pëtapim ma pak. Okay. Ma si të pëlqenë kështu kafja e zezë, në këmë e qumësht. Unë duke pas pikë duke lëshu gotën, vetëm që mos më kapin thonjt. Ja, mos tani, jo shije. Ja, shije, mos tani. Halle mamash, këto janë halle mamash. Unë për ndryshe jam tërhequr pak nga kjo jeta estetikisht e kuruar. Jam shumë, jo së më përpara kam qenë shumë e kuruar, shumë casual kam qenë, ama tani që jam bërë nën, si të më duke dhe vetë kërë e thejmë këto jam bërë nën, se akoma ndihem shumë e re, shumë okej, nuk është që ndihem nën shekullore, se akoma s'kam bërë dhe një vit që jam nën, po tani jam pak më e thjesht akoma. Sot për shumë, për herë të parë jam lymë bas shumë kohë, është disa kohë ka, jam regullu vetë. Ani më po më vjenë. Urojt jam regullu mirë, nuk e disi... Po duko shumë bukur, edhe je vetë shumë bukur. Faleminderit. Shumë estetë, se më thashe kusë para se ma në emision, ta një ditë më herë ta do të ndojë një kapelë, qëfar kapelit, thashe me imbulu, ato së të bukur. E kam kapelën, aty e kam. Faktikisht se kisha halin e syve, kisha halin e flokëve, që kisha kohë as flokë Imagino të kisha e këtë të regulloesh, asë do kisha arritur kur? Kamerat ishe nalë, s'kishe në gjirumo, s'kishe në përbalu. Ma ishe cilë dushimi të shpia, ju kisha të një video se qa shie ka. Po, këtu kemi një orë të zalit, dhe sa të petë ashtë I kafën, e kemi kështu tra ditë në emision e këthejmë, na. Po. Edhe pse kjo I ka 60 minuta, na para se më buke 60 na e krymë emisionin, se a që kemi emisionin. Fatkejsisht. Po dhe, pe kafën e herë. Hajtë po pjedo në bakë. Haj, mirë se ju gjeta. Mirë se gjeta, adhona, këna cicët kam të thonë. Hajde. Petar, ti prej turkës kjo është tjetër, po? Ti pëlqen? Që nga I keqe, mirë. Është latte. E di që mund t'jesh personi I parë dhe I vetëm që më ke vënë të pi një kafe tjetër përveç turkes. Hajde gëzuar, ua. Kur s'ka ndodhur. Hajde gëzuar. Kur s'ka ndodhur. Do habite njërë të thonë, Angel për provon një kafe tjetër që s'është turke. Ama shumë mirë. Unë për dalin dhe te nuk e pi turken, edhe këto me qumsht I dashuroj si do mos verës frapen, edhe gjithmon e pi frapen me bejlës, vdes. E një dhe tjetra, ja.
Kur vjen vera ta bëj. Okej. Okay. Në fakt unë bëj një eksperiment dhe me twerken time. Mhm. Unë e pi me akull brenda. Me akull brenda. Unë i hedh një akull brenda dhe besoni ju është si amerikanë. Ja? Turken e bëj amerikanë, wow. I hedh një akull brenda sepse thashë më parë se unë si kam qeft ngrohta shumë. Mhm. Edhe në momentin që i hedh akullin brenda, ajo direkt e bëhet e ftohtë, edhe më pëlqen shumë kafja turke e ftohtë, kështu që mos pres një orë derisa të ftohet. Ajo plus e bën pak më të hollë, nuk e lë aq të trash, edhe plus e lë pak të kulloj ai llumi i tepërt poshtë, edhe e pi mund të pi disa ditë, thonë interesant. Thonë se si mund të pish 3-4 turke në ditë, unë pi edhe me filxhan të madh, me filxhan vogël i pi dopjo racione. Wow. Por duke qenë se unë bëj këtë trikun me akullin, ajo është shumë e lehtë, nuk më rënda. Sa interesant. Provojeni njerëz. Po, çeni recetë nga Angel, po dëgjoja me vëmendje. Po. Kur e kom pas muaj më parë, burrin tuaj, burrin tënd, Daksin me pjemin, po i kam vrejtë që të dy, duke folur, tap ju ndrojke e folur nga Shqipëria, ty të zero. Zero, mos më shkoj në Kosova. Heq. Beri tani, heq. Mua është shpesh më thonë dhe... Sa mujt i bo në Prishtinë, realisht në fajtë? Shiko, unë kam ardhë dhe pare se të vija për tjetuar, vija shpesh, po, tani që kam ardhë, tani kam ardhë që në korikë. Që në korikë? Që në korikë, pa. Shumë interesant. Unë sa fjalli kam mësuar, nuk është që si kam mësuar, në një kur flasë me shoqen ti me Argjirën, Argjira është e Prishtinës, ka i kur tjetojnë Tiranë, edhe ne Gjirës jam ndruam të folurën, pakës, jam bëm si të folur Tiranë, pra ne të gjithë si shoqëri kemi kontribuar që Gjirën ta updatejmë me të folurën, jo sepse ka diçka e folura e Kosovës, por thjesht për ekran. Qashtë. Dhe në Shqipëri kërkohet një gjuhë më letrare. Nuk ka, se ndonjëherë shikoj edhe në komente që e kritikojnë që pse e ke ndryshuar, pse po flet si të Shqipërisë. Nuk është që gjira nuk flet më si e Kosovës, se gjira sa herë që vjen Kosovë e direkte po, ndron. Shikoj ca fjalë kanë ngel Shqipërisë, edhe këtu ato çhetën sa herë që ulën tavolinë fillojnë e vënë në lojë për ca fjalë, siç thëti që Dagzi ndron ai herë. Po për shkak të ekranit duhet të mbash një gjumë më letrare dhe ca fjalë që ti kuptoj masa më e gjerë. Arsyeja pse un nuk e flas gjuhën si këtu e Kosovës është se më duket që s'm shkon fare, nuk bash vëllat kish shku, sa shumë cool. E ti e shumë ku. Se di, nuk e di. Hajde provo, hajde provo. Edhe kërë marrë gjyre në telefon, tentoj ti flasë si e Prishtinës. Hajde, për shambu, hajde, bëje. Zdi, qa me thonë. Që mera telefonin, hajde kështë po full me to, hajde që po të tiron. Alo? Alo? He, loqki. Qa bone? Qështë e a i e mirë që shpo galion? Mirë, ja, që to. Tu nejtë, shku sa fjallë nuk e ndroj do të. Ku je për momentin? Që tu të Ana, tu hënë ngërdo senet mira, tu net, tu bisedu, tu bisedu më duke se se thoni. Tu fol, edhe më dojmë shumë, tu fol. Ja, gojën sa e mirë është. Më faktikisht më ka qëfë me thënë, ja, gojën. Gojën. Hit. Erdha. Veç. Vesë për qërë. Veç. Edhe kur i the përgjigje që i them Gjirës në ekër, thot Ani Baj, thot pse për diçka që pse e bëre. Veç, kur i them veç, ajo shkallon. Qa është një kompliment që e ke marrë në Prishtinë, që t'ka ndalë dikush ose edhe mesazh, po i Kosovës që është, që t'ka bërë përshtypje shumë. Mua komplimenti që më bëjnë më shpesh lidhet me faktin që kam qenë Big Brother dhe çka kam treguar atje, edhe këtu sa herë që takoj dikë, pash femër e fort, shumë femër e fort. Yeah. Edhe kjo më pëlqen, më bën të ndihem shumë mirë si kompliment faktikisht, sepse vërtet ajo çka kam dashur t'rregoj dhe çka përpiqem të tregoj çdo ditë time është forca që kam, domethënë si natyrë, jam natyrë goxha këmbgulse dhe goxha e fort, nuk shëmbem lehtë. Dhe më pëlqen që njerëzit kanë arritur ta kuptojnë dhe mendoj në fakt që femrat në Kosovë më kanë përkrah shumë se sa femrat në Shqipëri, nuk e di pse më shkruar kjo përshtypje, shikoj dhe do thon njerëzit tani në Shqipëri ku e di ti që s't kemi përkrahur ne. Më aq sa kam mundsi nëpërmjet Instagramit shoh që shumica e mesazheve, komenteve i kam nga Kosova dhe përkrahës që kam pasur gjatë kohës Big Brother kanë qenë nga Kosova dhe kjo ndoshta vjen nga fakti që dhe femrat në Kosovë nuk e di apo shkak të luftës, a të kushteve, i është dashjen forta dhe burnesha me apo pa dëshirën e tyre. Dhe ndoshta kanë gjetë veten tek një karakter si imi. Yeah. Mendoj unë. Ai e gati për përgjigje.
A je gati? Po gati, jam gjithmonë gati. Kanor shumë pyetje. Unë jam gjithmonë gati për pyetje. Te gjithmonë. Ah, kanor shumë. Nuk është që kam problem. Edhe më kalos dora ti shkruaj. E shiko po vazhdoj po pi kafe. Po e sa mira. Knaci. Hajde, gëzuar shikues. As më besohet as vet. A ma e mirë? U befasova. Ja, rritët më befasosh. Faleminderit, po më vjen mirë. Pjesa më e vështirë më mësis për të. O, sa shumë ka. Ka shumë. Ka shkurt, ama shkurt se... Gjithënja, do thoja. Gjithënja. Ka qënë pjesa më e vështirë që e kam përjetuar shumë keq, duke qënë se nuk pata mundësi t'i apgji për kod gjatë në muajnë e dytë. Më ndërpre edhe ndjesh keq se nuk ndjesh mjaftushëm nën e mirë, me vetën të ndë thua mua më mungoj diçka, nuk e pjotësova misionin tim për ta ushqyer me gjirin tim, me qumshtin tim. Megjithatë kanë dalë prot metoda të reja për t'i përkrahur dhe nëna që ndjehen kështu. Plot nëna tjera më kanë shkruar që kanë qenë në të njëjtën pozicion unë edhe janë ndjerë keq se është pak ky paragjykimi. Njerëzit, "Ah, s'po i jep gji, ah, gjunaf." Edhe bën ndjesh keq, ama nuk është gjunaf. Është diçka që nuk e zgjodha vetun, ashtu ndodhi, janë gjërat e Zotit. Edhe nuk është as pak gjunaf sa edhe me formulë është rrit si kokra mollës, mashallah. Kështu që mama, edhe nëse nuk keni gji, mos hyni në atë gjendjen depresive, se realisht ndikon dhe të fut në depresion, e shton depresionin postpartum kjo gjë. Kështu që çdo gjë do shkojë mirë, edhe nëse nuk keni mundësi që të jepni gji. Apo qetë shaj shumë se është nuse vushtrehe. Prandaj ti bëre sikur se ti dëgjove çfarë kur thashën që unë s'po beçaj se e pas ke pas pyetje akoma. Dhe diçka më tha Vjera, se kur kam qenë në një emision thash që do mësoj që ti bëj çaj Vjerës. Tha do dal sa një ditë thënë në emision tha ose në Instagram do them që hiç s'e kem mësuar çajin asnjëherë. Asnjëherë s'ke bë çaj. Gjygyma, ki vle gjygyma. Gjygyma në shtëpi kam, po okay. I bën ose Suzi, ose Naimi, ose Aurora, kur vinë, unë akoma nuk kam bërë çaj. Arsyeja që nuk kam bërë çaj nuk është që unë nuk dua, është se unë jam pak natyrë perfekcioniste. Edhe kam shumë problem nëse diçka e bëj dhe nuk e bëj mirë. Dhe kur shikoj ata me njëri tjetrin që akoma mbas gjithë këtyre viteve që bëjnë çaj, diskutojnë, jo ma ke bërë të fortë, jo ma ke bërë të butë, jo kështu, them imagjino unë që jam fillestare, kështu që sa t'ja bëj keq. A e pinte me limon apo limon? Unë e pi edhe me limon edhe pa limon. Sa çaja mas shumë ti ke pi një ditë për shkak që jeni mbi. Nuk kam pi shumë, sa e shikoj. Ne sipris çajin e pim kur jemi smur. Po vaj, këto është ceremoni di. Edhe familja Dagzit dallen me mua për këtë gjë se harrojmë, sikur thon do çaj, ju e them dua se jam mirë, dhe me kështu. Nuk jam smur. Po tani ja kam marr dorën, në fillim nuk e pija fare. Thosha jo, faleminderit, e kam pirë dy herë të para nga sikleti, që të mos ja refuzoja. Pastaj herën e tretë tash e di çka, unë duk kafe turk, ju vazhdoni pini çaj, edhe burri i kunatës, ai shkëti sa herë që ka shku ka pirë çaj, e shtëpi e ka pirë. Edhe kur pa që unë mora kafe, mori zemër, tha, "E di çka tha, edhe unë s'du çaj, du kafe." E kështu sa çaja ki pi më shumë? Ndoshta 3. 3, ok, s'pas ke pi shumë, tash mos i ke pi një avet. Jo. Sa kilogram ka humbur pas lindjes? Mas pari sa ke shtu po na intereson, hajde fillimi. Atëherë, kjo është hera parë që përgjigjem sinqerisht edhe për këtë pjesë. Unë nuk jam peshuar më që në muajnë e 8 të shtatzanis, ku peshorja më tregoj 92 kg. Që do të thotë, deri sa kam lindur në të nëntin e qartë që kam shtuar edhe kilet të tjera. Mbasi kam lindur, prap nuk pata guxim të peshohesha direkte dhe jam peshuar një muaj, mbasi kisha lindur dhe isha 94, që do të thotë, unë e kam nisur shtatzanin diku te 63-64, i bie që ndoshta mund të kem shtuar 40 kile. Po, nga pesha ime. Si e ndje? Jo shumë mirë, nuk jam ndjerë shumë mirë. Normale. Sepse në momentin që lind, ato që e kam provuar e din që ti nuk e nje më trupin tënd edhe kjo të çorienton komplet. Por falë mesazheve dhe komenteve, gjithashtu të shumë nënave tjera që kanë përjetuar, ndihesha mirë sepse në fund ditës thosha, unë kam sjellë në jetë një fëmijë, nuk është se unë hëngra bukë edhe u shëndosha dhe s'bëra asnjë gjë. Unë kam sjellë në jetë një qenie tjetër, kështu që çdo lloj ndryshimi që kam mësuar ja vlen kur ti shef se çfarë ke sjellur. Kështu që e kalova atë sikletin edhe mblodha veten, thash, "Okej, tani duhet avash të filloj të bie." Vazhdimisht më pyesin çfarë ke bërë që ke rënë, çfarë ke bërë që ke rënë. Super, jo, në të thash.
Nuk kam rënë shumë. Ama po të ka hije kështu. Nuk kam rënë shumë, 20 kile kam rënë nga atëherë. Ama shumë atëher, po të shkon kështu. Po, kjo është pak a shumë pesha që duhet të kem. Ndoshta edhe 5 kile ose 10 kile më pak. Më kam pyetur po arsyeja pse unë asnjëherë nuk e kam ndarë me shikuesit e mi, se çfarë po bëj për të dobësuar, është se nuk dua t'i ushtroj presion asnjë lloj nëne, asnjë lloj gruaje, që të bëj gjërat njëjta që bën një grua tjetër. Unë nuk kam dash të ndjek asgjë që po bën dikush tjetër, sepse trupat ton, organizmat ton dalloj. Nuk janë të njëjtë. Ka plot gra që kanë lind, edhe pasi kanë lind kanë qenë njësoj si para lindjes. Ka plot tjera pasaj që kanë qenë si puna ime, 94 kile. Kështu që nuk du asnjëra të marrë shembullin e njëra tjetrës, sepse organizmat ton janë të ndryshëm edhe reagojnë ndryshe. Që unë i kumë shtu 3 kg, di që 3, po vola. Kuku, 3 kg, kuku. O, zot, mu të anisë të bëjmë përshtypje fare këto, 3, 2, qa janë këto, kur mendoj që kam shtu 20. Çfarë hobi dhe çfarë talenti ka? Veç biri më shkurt se ka shumë. Çfarë hobi dhe çfarë talenti? Shumë kam. Kam shumë. Shumë kam. Okay. Hobi talente kam pafund. Hajde me talente po shkojmë. Me talente e kanë parë. Me hangër. Talente dhe... me hangër. Ai është hobi, nuk është talent. Pikturoj, jam një menaxhere shumë e mirë, e marketingut, më pëlqen të merrem me biznes dhe së shpejti do kem një biznes timin. Je, hajde për hajr. Që ka të bëj me hobin, që është gatimi, hajde me ushqimi. Hajde për hajr. Thash, qa është diçka që mund bëj që mua më pëlqen ta ndjek, të merrem, më pëlqen të ha shumë mirë, thash, po hap diçka ku mund të haj gjithë ditë. Shumë mirë, perfekt. Kështu që Ana, nga ty do kërkoj një recetë që ta kem specifike, të dedikuar aty, ma dhe ta shkruaj në menu që është e Anës, po. Më nuk vizbulojmë gjitha, ndoshta një herë, ndoshta një herë tjetër, se nuk emocionojmë dhe unë kur flas se kam qef t'ia them njerëzve kur t'jetë kështu dan. Tani çfarë fjalë po kishëm nga Ana? Po nuk e di ty me emrin tënd shkon diçka pasta. Po, pasta Ana. Edhe pasta Ana mbys. Boj këtu tepër shpesh. Edhe un pasta ti kam shumë qejf, kështu që do të kishte pëlqyer në ai. Ta jap një pasta diçka të lehtë të mirë, u kry. Diçka që s'e kam provuar përpara këta. Patjetër. Apo stafat për ai që menu ajo në hala. Lokalet, të restorantet, po e kam menduar, po nuk e them. Mos e thuaj. Nuk e them se dua të ndodhi dhe pastaj. Yes. Ai ka kushtuar çasja e saj drejt për drejt në raport me njerëzit. Sjellja ime. Pa tjetër. Po, gjithmonë. Se ke qenë direkte. Gjithmonë, ka kushtuar. Në fillim ka kushtuar shtrejnët, por më vonë, me kalimin e kohës, e ka marrë mirë njohjen e sinceritetit dhe drejtësisë time, sepse njerëzit më ka thënë, kishe pasur të drejtë, ose faleminderit që atyre ke qenë e vetmja që ma ke thënë troç atë që ishtë dashtë ma thonin dhe të tjerët. Kështu që vuaj pak në fillim, atë përplasjen e fort, por jam suar me këtë gjithë dhe di që më vonë do më thonë faleminderit, kështu që nuk bëj kompromis me sinceritetin dhe faktin që jam e drejtë për drejtë. Më pëlqen. Zdoj pyesja asgjë thjesht, doja t'i thoja që e dua shumë. Faleminderit. Shumë. Dhe unë përfitoj nga rasti, t'i them të gjithë atyre që më ndjekin, jo vetëm në përmjet Instagramit, po që ndjekin gjithçka që bëj audiencës time, modeste, po që janë të mrekullueshëm edhe janë sidomos gra të mrekullueshme. I falenderoj që vazhdojnë ende sot e kësaj dite, edhe pse unë nuk zgjodha të vazhdoja fuqishëm në ekran, apo të merresha me diçka në lidhje me ekranin, vazhdojnë janë çdo ditë aty të gatshme për të parë çfarë do ndaj unë me ato, dhe më motivojnë çdo ditë dhe ato mua që unë të përmirësohem dhe të bëj gjëra të reja. Sa e mirë shikues. Janë shumë të mirë dhe ato, se... Okej, se emocionohem kur flas për. Po, zavrë. Kur flas për ato vajza dhe gra që më shkruajnë, vërtet ato mendojnë që s'bën asnjë diferencë. Unë nuk arrit dot t'i kthej përgjigje të gjithave. Ama realisht ato ma kanë ndryshuar jetën në lidhje me shumë aspekte, më kanë suportuar gjatë kohës bigut, jashtë bigut. Ato duhet dinë një gjë, jo vetëm lidhje me Angel, por edhe personazhet e tjerë që fal atyre ne kemi mundësi jo vetëm të bëjmë punën që ne kemi dëshirë të bëjmë ëndrat tona. Falë atyre ne dhe jetojmë, sepse jetojmë kur themi jetojmë që marrim frymë, po paguhemi. Një gjë që shumë personazhe e harrojnë dhe harrojnë të jenë mirënjohës ndaj atyre që realisht i kanë çuar aq lart ku janë ose aq të mirë paguar sa janë. Vërtet. A do ta shohim në ndonjë TV së shpejti? Dhe nuk është një person shumë kanë shkuajtur që po i mungon në ekran. Pasha, ajo është pyetja
Së pari më bëhet qefi njerë që vimë nga në ekran, së dyti, nuk e di nëse do një përgjigje sinqert apo ironike, këdo. Pa tjetër se sinqert, vetë sinqert, ironia të shia anës nuk ekziston. Nuk shkon, ja. Se do thoja që s'do më shofi në ekran se nuk jam aq e talentuar sa t'jem në ekran se ka tjerë më. Ja, ja, i e qërësir. Dhe, ishte ironia. Ja, kjo ishte ironia. E vërteta është që unë zgjolla t'i përkushtohesha trevit, sepse kisha pritur aq shumë jetën time që të ndodhte kjo gjë, edhe nuk do ishte drejt që kohën e ti unë ta ndaja me një ëndër time që realisht i kisha dedikuar shumë vitet jetës time ëndrës së ekranit, edhe nuk mendoj që të hiqja dorë nga mëmësia sërisht për një egoizëm timin në lidhje me karrierën që është ekrani. Mendoj që dhe mbasi trevit të rritet pak, unë mund t'i rikthehem ekranit, mund bëj projekte. Nuk është e thënë patjetër të jesh në televizion që ti të kesh sukses apo të bësh atë që do. Përndryshe, unë së shpejti do nis dhe podcastin tim. Se hajtë e nuar drukipi, hajtë do një lajmë. Ja, po. Hajtë, je. Po, podcasti është gati, do nisis shumë shpejt. Në YouTube do ta kemi? Po, pa tjetër, YouTube, sepse doja t'ishte e imja, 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 e imja. As kusht mos më ndikon të në asgjë që Angel them... Shkira, SPK. Po, nuk doja që as të më censuronin, as të më privonin, as një gjë doja të... Shafi vetë vetës. Po. Trevin në mprehën, përshëndetja, jam e Trevin, Trevin gjumë, qotë për gjumët, okej. Okay. Shumë suksese për ndryshe. Faleminderit, do të ftoj. Kësmat. Do ma kthesh vizitën. Vikë, po, tjetër, me ushqim, bile me gatim. Po, ti sil gatime, nuk sil pjet. U, kry shef. Kur do ta nis bebe numër 2? Po kanë qef me të pa dhe me një bebe. Po dhe do më shofin me një bebe tjetër. Të kushe shumë shpejt. Po të thëmë shtatë zone. Ja, ja, së shtatë zone. E di Ana mirë që s'jam. Se u aludua shumë edhe kam qeshur para një muaj ishte një lajmë që burimet sigur të afër qiftit thonë që Angel është në pritjen të dytë. Nuk jam shtatë zonë dhe motivi është që përveç se po presë që trevit të rritet pak edhe të marrë atë gjitha të përkëdhelin e vetë pak të në vitin e parë tjetës tjetë vetëm a i. Po tani kemi pa që a i është gjelos për shdole fëmije tjetër rrethërotu dhe kemi fillu së tërvitje në shpime ca kam një kukull, një lodër edhe bësi ku kam bebe në krap që ta përgatis trevin që shiko se bebe tjetër do vi shumë shpejt. Qysh për argon? Besoj që në momentin e parë që do sistemojmë me shpinë, me këto gjërat që kemi qef, me këto planet e biznesit, do e njësim edhe fëmijën tjetër. E një vajzë kësmet. Inshallah, dash zote. Inshallah. Është shumë cool femër gruanën. Faleminderit shumë. Përpiqem që t'jem e njëjtë me atë që kam qenë edhe t'i lë të kuptojnë që pavarësisht se bësh nën, ti mund t'jesh ajo që ke qenë. E vërtet. A ka ndryshuar marrëdhënia saj me Dax tani që është mami? O, ka ndryshuar, pa tjetër, dhe për mirë dhe për keqë, për të dyja aspektet ka ndryshuar. Duhemi më shumë, kuptojemi më shumë, a im gjëndet akoma më shumë pranë, ama dhe zihemi më shumë. Apo, a? Po, zihemi më shumë. Kush më shumë? Ku ka qifte që zihen, ama zihemi më shumë. Tani që jemi bërë të dy prindë, zihemi dhe zihemi për çështjet e trevit. Nuk është që diçka nuk zihemi kur as për xhelozi, as për punë, as për gjë. Zihemi për shkak të një pampers nuk zihemi në heve. Interesant. Që pse e hoqë ti apo ta heq unë, po ti un thash bleje, po pse se blevo? Ku e kisha mendjen unë, domethënë këto janë. Okej, u kryn. Se kesh t'ju ledzu, halo, a ma shumë ka pas. Mbarun? Mbarun, pjot, te i për bilet, te i për këm shkru. Mendova që s'do arria do t'në ka, po ja? Po jo, qa mirë është. Shikom, vërë t'i flasë shumë, për flasë shpejt. Si këto. Si në Kosovë, si maqin e prishur, thujem, për shamu në ka nërë për shamu. Po, dhe mu ma bojnë për shamu, ka pas rrasë për që hala jam. Më shërkruje për shtipa që flisja shumë shpejt për... Flet. Se një intervjist tjetër që kam dhënë, më kritikuan që kësha folë shpejt. Apo, jo shumë mirë, e kuptushme jam. Më përpishem që ta kap ritmin e minutajit. Këto ja reflekse pune, që vetëm ne i dim. Nuk po më intereson, hajde që do kësi nuk e kemi Prishtin, je veç me djallin, si e kalën ditën? Ajo është problem pastaj. Ajo nuk e di pse, takzitalet gjithmonë me këtë pjesë, thotë kjo s'ka jetë pa mua, ja bën. Në Tiranë nuk e kam pikën e problemit, të ri vetëm me djallin nëse s'është Dagzi. Ama në Prishtinë nuk po mundem. Edhe kur Dagzi u thton që ka përndetur shumë ditë, unë marrë trevin, ikin Tiranë. Rinë Tiranë. S'ki bun a i shumë që këto? Kam bërë shoqe, nuk është problemi që s'kam bërë shoqe, natën po e kam problem. Natën po e kam problem vetëm me djalin, sepse jam bërë pak paranoja, unë kam qënë dhe më për para, po të është jam rëgoha më shumë paranoja, këthem, jam do diçka
nuk kam njëri në shtëpi, ja rrezohem, ja kjo, ja ajo, ja kanë gjë çuni, edhe nuk ndjehem shumë në comfort zone, se akoma këtu nuk i di mirë vendet. Kurse në Tiranë për shembull më ndodh diçka, më njëherë e di si të reagoj, ku të shkoj, di urgjencën, larg qoft. Prindrit i kam shumë afër me vendin që rri atje në Tiranë, kështu që edhe prindrit dax di kam shumë afër këtu, gjithë i kam, ama vjen ajo refleksi parë ti do të jesh në ato comfort zone-ën tënde që e njeh qytetin. Kurse këtu akoma nuk ndjehem 100% që e njeh. Kështu që pa dagzin e kam pak problem. Flia, po pëlqen flia. S'po di tani çfarë të them, flia. Hajde, po sin Kosovë. Hajde, nuk sa po pyetin edhe një herë. Hajde, tash them sin Kosovë. A po pëlqen flia? S'po di, ani ndajher po. Ndajher po? Ndajher jo. Nuk është që nuk un jam një fanse shumë e madhe e këtij gatimit mesdhetar. Domethënë mua pëlqen edhe kuzhina tradicionale, ama i kam qenë këto gjëra që janë veçanta, këto gatimet italiane. Ajo po, atë na pëlqen kritve, po. Flija tani është diçka që më duket okay. Okay. Domethënë nuk jam as që zvdes kur të vjen një copë. Okay, sujuku. Sujuku nuk jam shumë fan se sujuku sepse nën produktet e mishit më i kam domethënë bezdi në stomaku nuk i ka qesë, okay. Ose unë era më pëlqen shumë, po stomaku im... Në lokuma do të pëlqen që bëjmë kështë? A, për lokuma. Këtë të kishe pëtë parë, anti për lokuma. Mirun, po dhe djali, trevi. A, po? Po, se në një lokum në gjes nuk ka. Edhe hala e dagzit i bënë shumë të mira lokumat, i kemi me merak, vjen aty të lokali dagzit, na i përgatit, dhe i kam shumë qef. Ma gjino, vlaj im, kër vjen në Prishtin, vjen apostafat për nuk rënë lokuma në gjes. Po, dhe. Po. Ne në Shqipëri nuk e kemi si mit këto lokumat e Kosovës, ne i themi petulla. Petulla, po, e di. Se lokuma i themi atyre për qerasje. Po, edhe i bëri me luk, shumë interesant, më pëlqen që shi bëni me luk. Shiko, petulla të Shqipërisë më pëlqen se janë si me yndyrë. Janë gjë të ndryshme. Jo, janë të ndryshme tamam si çuta me yndyrë. Sepse janë më të vogla plus edhe ndryshyten ato komplet. Problemi ama këto këtu ndoshta nga që bëhen me kosa, nuk e di çfarë sa gjëra që bëhen. A ti provu me vojën shumë fleta? Jo, si kam provuar akoma. A si ke provuar akoma? Nuk kam provuar, thjesht pëlqen ti hapër moment. Po, thashë ne, ti talent me hunger, a vetëm çaj. Po për të ngrënë për kritika ushqimi jam. Ai vare? Ai vare? Më çaj ai vare? Jo, nuk jam fan, sa i vajtë, më pëlqen specat me në kajmak. Ah, ose me maz. A, po, a. E që bapa në kajmak? Për speca të shmënda. Po, a. E që bapa të kajmak? Po, dhe ato më pëlqen. A, për pëlqen? Edhe ato më pëlqen. Më pëlqen, dhe që më pëlqen mua? Hamburgerat e Kosovës. Filmi kena. Maroj. Fel. A e din shtatë zani, Dagzi shkret detyroj nga Kosova me misjen në Shqipëri, ka ardhë njerë, e ka vënë ke sedilja, ka ndesë ngrofësen e sediles, për ma sjellë të ngrotë nga Prishtina në Tiranë, se ma kishë dhënë truri për hamburger, e këtu kur vija, gjdo ditë haja hamburger të Kosovës, Dagzi kthej nga neja në orën 4 mëngjesit, kështë të qatë do me cjellë bebë, hamburger, më të mu të kusht gjesh, kusht jetë hapur, dhe mbrëm, faktikisht një nga arsyet që unë ka marrë pa ngrënë sot, është se mbrëm a i ka shku ka lujt kalqeto dhe unë s'kisha ngrënë. Qo është kalqeto? Italisht, a e nga dolini? Futbol me shokët. A me shokët, futbol që lujt. Po kalqeto shuhet, se është këshu ndeshje që lujn me smiq, nuk është... Po që shosh shqep, s'kisht italisht? S'kemi, nuk kemi. S'kemi, okay. Nuk kemi. Kalqeto, okay. Në Shqip s'kemi, pse ju në Kosovë si e quni? Po s'pe të veshane këto, futbol. Që shkojnë lujë futbol qunat për qef? Po dhe për qef, kar futbol. Kalqeto, e se mene. Sa interesant, okej, kalqeto. Edhe, se dita një si thonë, se Dagzi kur shkon, thot për shkojnë lujë kalqeto, më shtaj thot nga që... Prej teje, se na jo, po dhe futbol. Dhe pës, dhe pës. Edhe, më shkujt i tha që do me cjellë kur t'vi, thash hamburger, po nuk ka gjetë asë një hapur, se ka qenë vonë, edhe më tha ka në i gjithë se qëne, të që jo, nuk jemi shtatë zanë, thjesht. Po më hahët. Thjesht do hamburger. E kam shumë qef. Hamburger në Kosovës, maraj. Dhe me thënë, sfidon Burger King, McDonald's, gjdo gjë të jetër. Pajtona, adhone, mishën e vishit, mishët e lopës, e kemi shumë kvalitetë në Kosovë. Shumë, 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 me ardhë robin në Prishtinë tashmë, me ngrënë hamburger si të Amerikës. Edhe kafën e kena të mirë. Po, edhe kafja. Edhe kafja, edhe njerëzit, edhe ushqimi. Edhe krejt. Gjithë. Edhe do ashtë me tabu edhe një pytje. Podcasti edhe biznesi, cila ma përpara ka marë? Të dyja një kosisht, të dyja një kosisht kam për të ardhur. Njerëzit po shumë njerëz më thonë që ti pse s'po bën asgjë vetëm me Trevin, nuk e din që paralelisht gjatë gjithë këtij viti un kam punuar për shumë projekte dhe gjëra tjera të mia që janë që janë vetëm ekrani. Ndoshta ata mund të jenë duke konsumuar ose duke marrë diçka që është e imja dhe nuk e dim fare që është e imja, sepse nuk kam dashur
të bëj biznes si Angel Shkira, po kam dash të bëj biznes si një femër që po bën biznes. Pra jo me emrin tim apo me këtë imazhin e televizionit, po du ta provoj veten në këtë fushën që është biznesi, pa e përdorur emrin dhe fytyrën. Pra të shoh se sa i suksesshme jam pa famën. Hajde ta shohim sa kemi qenë. Po normal që kemi qenë suksesshëm, tash e ke marr famën. Jo, pa e përdorur. Pa e përdorur. Pa e përdorur. Do, prandaj thash që njerëzit mendojnë që unë s'kam punuar gjatë viti, po me shumë gjasa nuk do e kuptojnë kurrë që diçka që po marrin apo po blejnë është e imja. Mezis po pres. Faleminderit. Unë dëshiroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Knaqësi që të pata këtu. Edhe imja. Shumë kalova mirë. Si me njoft 10 vite. Dhe unë jashtë masë shumë. Ishte një ndjenjë, kinsemi taku, kemi ne, disi komunikimi shumë. Shumë e thjesht dhe e bëm thjesht, tash të komplimentoj dhe unë vetëm dhe unë jam e thjesht. Po. Jo, na ka shku mua beti në WhatsApp, shiku sa kemi diskutu për me ato. Kemi fol dhe në WhatsApp. Po tani u bëm. Hajde të zua. Do takojemi më shpesh. Po, pa tjetër. Hajde të zua. Lokuma, kome të bu lokuma. Po. Gjithshysh. Po, gjithshysh. Unë do bëj pastiche. Po, kry. Tani e ki kamerën atje, është koha marketingut, bloku i dytë. Ky është emisioni yt, Shia e Angelit dhe ti e kërkon. Jo, Shia e Anës ka pëlqyer gjithmonë. Po, okay. Angeli emision gatimi, nuk besoj që do bëj kur. Ale, e bën ama ti han, ka kush gatuan për ty? Unë mendoj që emisionet e gatimit duhet i bëhet vetëm ato që din gatuajnë. Më duket absurde që dikush që s'din gatuaj bëj emision gatimi, edhe ndërkohë ti për shembull përdor melmesat. Po, çfarë është? Vetëm erzat. Po. Edhe personi që prezanton emisionin se ka iden fare se çaj janë ato, nuk shkon. Kështu që kjo absolutisht është Shia e Anës, edhe Shia e Anës është shumë e mirë dhe ishte jashtë masë e mirë, mua do m'ngeli për gjatë. Dhe shumë mirë që do m'ngeli për gjatë, sepse që sa herë të më ftosh, do kesh përgjigjen po, sepse jam ndjerë shumë mirë. Po, zemrën, faleminderit. Kështu që do kalojmë në publicitet. Po. Na thon reklama, marketing, hajde. Nell. Atëherë kalojmë në një hapësirë reklamash, publicitare, një hapësirë marketingu, një hapësirë ku ju shikoni gjërat mira që mund t'i bleni, gjërat të cilat dhe sponsorizojnë këtë emision të mrekullueshëm. Kështu që dhe rikthehemi pastaj. Po. Se këto intervistat është i anës janë muhabeta, jemi knaqë muhabet me Angelin, si në shpi, vitë gjygimat në mund nga ishe. Nëse ti i the nga fillimi, po gjynab dhe ato që e kapin nga fundi, mos më shofin, ato që janë zhuar tani. Po mire ki që, po. Ta që ti do të mbyllesh në fund, këse unë i shife një në fillim se ishte Angel, jam edhe në fund. Po. Me që sola asë një gjë unë për ty sot, mora një lullet avodha aty këtë kori. To zemrën, faleminderit. Ti jemë e bukur se lullja. Faleminderit për komplimentet. Për ndryshe... Unë po taj apëci. Faleminderit, se t'ja kësi njëra tjetër. Faleminderit. Duhet komplimentoj shumë për emisionin. Faleminderit. Unë rallë komplimentoj emisionin, jam shumë kritike për emisionet, po realisht këmë përqia u që kur ishin djemët, edhe realisht mund t'a them pa ingel hatër ndoshta kolegeve tu atjerat që mund t'jesh një nga moderatorat më të mira në Kosovë. Ta që me ndu këto, të i bëm qoka njëra tjetërës, po njerëzit e din që nësë bëj komplimente kësho falas, komplimente kotë, po me vërtej, je godzaj, s'ke nevoj, je godzaj, lirëshme dhe më ke bërt ndjehem shumë lirëshem dhe kjo është një aftësi që jo të gjithë e kanë, për ta bërë tëftuarin, komod. Faleminderit shumë. Bukëm dhe, kafem dhe, mua betë. A dërë edhe në detit që? Jo, në detit dhe në qoj burri. Pse ju që e dhone? Po dhe mund të amendoj. Po burri, patrinit. Në detit kishim bërë një shumë edicion special me mua. Ti gatun unë haj. U kry. A shkojmë si dyshe? Po shkojmë, vëlla. Po shkojmë. Unë e them që shkojmë. Po, ti me flokë shumë me kafe, në të rale, unë një farë brune, ti në qikë me e ëmbër. Kombinu, edhe përse jam në fustan. Prap, serioze, serioze, edhe se. Serioze dhe cool, a jemi përshtot. Atëherë, ti përmendim ata që na e mundësojnë që Angel të ishte këtu dhe unë të ishem këtu, rang, kështu. Ma më mundësoj burri, që më solli. Ti burri, po, faleminderit, për nafta benzin, që shëko? Sa shumë, asë e ti farë, se së marrë vesh nga makinat. Qikues, përshëndikësim me Eurolab, Ciao Berton, Franken, Uin Alkaline, që u befasu ma herët me kanoqe, Angel, se kisha pa, tani e ke, mund të ablish. Kemi skotin, kemi floma, e ke pak të kungullin edhe dy ditë është Halloweeni. E di, më falin për ignorancën, unë mendova që ishte porcelani, jo porcelani, për nga këto këshu balte që thyhen, edhe këmë thana është kungull, bravo qoftë kushdoj që e ka bërë, se as dalohet fare që është
kungut për vërtetë. Do ta veshësh me kostumin e Trevin për Halloween? Po kërkoj për kostumin e duhur që të godas me një foto të bukur Halloweeni, meqenëse është Halloweeni i parë. Jo, akoma se duke qenë se Trevi nuk e nxjerr dot ama me fytyrë që ta bëj të frikshëm. Ndoshta për Halloween mund t'ia nxjerr fytyrën se zdallohet fare se e bëj diçka. Çfarë ide ja, po. Faleminderit. Faleminderit. Shikues Adeline Selmani, Ada Aesthetics për flokët dhe grimin ti kë do përmendësh? Un veten time edhe thash edhe në burin të një. Shiko, dua dhe unë të përshëndes, i përmenda mjaftueshëm familjarët e mi tri, po dua të përshëndes dikë që është shumë special për momentin për mua, sepse po më ndihmon jashtë mase shumë. Është Bahria, është gruaja që më ndihmon tashmë me Trevin. Trevi e do shumë. E përshëndes, sepse po të mos ishte ajo, mos do isha dot këtu tani, sepse ajo është duke mbajtur Trevin. Ju jeni mirë Bahrisë prapë. Si sy të ballit e kam Bahrien dhe e falenderoj nga zemra sepse për kujdeset për Trevin, njësoj si ti jam unë aty dhe unë iki e qetë. Kështu që po të mos ishte ajo, as ato projektet e tjera që dua të bëj, nuk do bëhesh. Po ai bie kjo tani pas emisionit ne mund të pim kafe sepse ke Bahrin? Po. Vetëm ndarkë mos më kërko. Ja, natën mos më kërko se jam u kry. Po ditën po. Kam edhe dikë ta përmendë dhe ikëm. Okay? Përmendë dhe okay. Ikim pim kafën turke tani. Turke, okay, edhe ne turke me akull kam vi. Po. Okay, me akull. Alpron për pastrimin, sepse Angeli mendon që un këtu fshi, un këtu sfshi, tu fshin kompania Alpro. Jo shumë pastër ishte. Kur ke nevojë na herët vin edhe te shtëpia. Pse jo? Pse vin pastaj edhe në shtëpi? Po, po, kre, disa bo vuaj për gjetur dikë? Ëh, është kompania Alpro. A e marrin përsipër atë shtëpinë time na gjendën që është bërë? Edhe ty të marrin, s'është problem. Mua jo, s'ka që se mua merr taksi përsipër, po për shtëpinë faleminderit që mase. Po, tash na kena pikë kafe, a? Me sheqer apo si? Mesme. Mesme, okay, në rregull, e bëj unë. Tret. Krejt emisionin, hala po orë në emision, pritë se e kom një zruat për ty, që disa herë po haroj me ka koma më shumë për veçushimin dhe... Po, bëllë i sytë. Dhe, bëllë i sytë. Bëllë i sytë. Do me thënë, po, ka që shumë uhu po, tuam sa këtë po, gjënë që... Okej, okay, haj. Po, falë, falë, të vishë më si zelë sytë. Zdi që ti pësha të thëmë, ta shikë më tipa më surprizant dhëra. Okej, okay, ja. Nga sot ti kime pi edhe kafe, edhe latte, edhe espresso. Me këtë që më ke dhënë, ke lumtur burrin. Po nëra. Vallaj po, po ja bëj dhurat, po ja ruaj për shpirtin. Me të falit. Ke lumtur. Ua shumë faleminderit. E disa ndërm ke bër. Ke kutia edhe kafe edhe krejt. Me vërtetë, e disa ndërm ke bër sepse Dagzi kur çohet mëngjes sa hap syt, e do një espresso. Edhe derisa bëhemi gati ne me ik me pi espresso në kafe, shkëti ka dalë shpirti. Që tani kemi mundësi të shpia. Tani do ikim të pim kafen tonë. Ti pse s'më thënë gjithë muhabetin për kafe, kafe s'më thënë që do mjapësh. Po, të po harrova, ta lë të përfasi. Shikues shihemi deri në fund. Ua, çfarë ishte kjo dhuratë më gat?